Dhe me mua është bashkuar Bledian Koka, përshëndetje, mirë se vjen. Kënaqësi. Në një këndvështrim të përgjithshëm, sigurisht duke u ndalur më pas dhe tek element që ti i vlerëson më të rëndësishëm. Çfarë është kjo që po ndjekim sot? Kjo sot më është për mendimin tim dështimi më i madh që ka patur Spaku në këtë kohë. Është vetë denoncimi më i madh që struktura e posaçme antikorrupsioni ka bërë vetes, me një proces i cili është komentuar fort nga gjitha palët, është diskutuar fort, prajsa ka patur dokumentën në dispozicion, është parë fare qartë që ajo që do të ishte një akuzë e rëndë, e cila do duhet të rëndonte pozitën e Zotit Berisha, në fakt ishte konfirmimi se si Sali Berisha e ka qeverisur këtë vend. Se si Sali Berisha, si më thënë, nuk është njeriu që favorizon, po doni asë dhëndrin e ti, por se si Sali Berisha është munduar të ndërtojë një shtet ku të gjithë kenë mundësinë të marrin të drejtën e tyre. Dhe sot, si më thënë, pasi mediat, njerëzit e regjimit e munduar të afrynin akuzën, edhe vetë Spaku ka dështuar dhe është vetë denoncuar në atë që prezumohet të ishte po doni edhe gjyqi i 30 viteve të fundit, një gjyqet më të rëndësishme. Ndjes, po këtu, ishte shumë i bukur krahasimi që bëri Maltezi, sa ka zgjatur lufta e dytë botërore. Fix, pra fix, e njëta gjë. Pra, sepse u diskutua që Zotë Berisha mund të akuzohej për fshehje parashe, për pastrim parashe, për gjyre kësa natyre, ndërkohë që realisht verifikimet kanë shkuar, se nuk e ditë kushe citoj, derin brez shtatë. Realisht dhe në bërështat. Edhe Berisha dhe Maltezi, ka të në gjithë. Janë bërë verifikimet të shumëta, shumë mirë kanë bërë që kanë bërë verifikimet, ama sot Spaku kishte shancin e artë për të thënë që po, ne marim në konserat gjithë do loj padije, po tonë edhe padi politike, sepse padije Zotë Berisha, unë mund të kisha mirë kuptuar, nëse dhe tishte vënin në veprim nga në e Spakut, si një institucion që realisht tenton të godasë i korupcionin në gjitha format, apo po doni dhe në gjitha kohë që kam do durej, duke marë kohët e mundshme ligjore. Dhe sot Spaku më në thoshte, po ne hetuam Sali Berishën, ne hetuam jam marë për Maltezin, dhe pam që fund fare që e parë punës njëriu jam marë për Maltezi, qyetari jam marë për Maltezi, ka përfituar pronën e ti, e dyta punës ledzuam qartë sagën e përfitimit të kësaj prone që nuk ka njësur sot për nesër, par nuk është ngritur Sali Berisha si që ngritë e dirama dhe ullet dhe haqofte me oligarket e këti vëndi dhe uje pasurit e qyetarve shqiptarë, atë cili doj që a i mendonë se duhet i ketë, por është dashur një sagë nga 94 dhe në vitin 2015, kur ka njësur ndërtimit e që njët si Magnet Construction, ose zona e ish partizanit, pra praktikisht 20 vjetë sagë për të marë pronën e tyre, jo një person, por një familje. Sepse duket sikur ajo pronë është vetëm e Zotit Maltezi, në fakt Zotit Maltezi është një nga 64 përfituesit e asaj përfituesit. Spaku sot kishte mundësinë të thoshte që ne pasi bëm verifikimet e gjitha fakteve, arritëm në konkluzionin që e para punës për këtë pronë nuk ka firmosur, e parë punë nuk ka firmosur vetëm Sali Berisha, që kjo është shumë rëndësishme, por në këtë pronë ka firmë edhe Edi Rama, i cili nuk është përmendur fare dhe nuk është thirrur asnjëherë, është një nga firmat e cile ka ndryshuar destinacionin nga ish klub Partizani në një tokë e cila, si më thënë, mund ndërtohej dhe mund të përdohej për ndërtim në një pronë. Është një operacion në cilin shteti nuk ka humbur asnjë teritor të veçindarkë, por ka përfituar nga pagesa dhe përfiton sot e gjithë ditën nga pagesa e taksave në këtë operacion. Është një operacion ku pronarët, ndryshe nga ata që glabrojnë tokat e qytetarëve shqiptarë, pronarët që kanë marë pronën, përveç se kanë shfrytëzuar pronën tyre, kanë menduar që edhe një 60 e ca familje, 70 familje, mos gabojem, që jetonin dhe në atë kohë, në atë që ishin godinat e braktisur e të ish kompleksit Partizani, të sistemojnë edhe ata në banese, edhe pse nuk e kishin këtë detyrim në raport me ata që mund që unë thonjë za zaptuës të një prone që ishte dikur publike dhe që më pas i doli pronari. Sot Spaku kishte mundësin, ta shpëton dhe vedhe, thoshte që ne i bëm gjitha verifikimet dhe shumë njërë që i kanë bërë gjitha verifikimet që nuk ka nonsens më të madhë që thuash që jam marë për Maltezi ka korruptuar Sali Berishën. E sa dhe vetë në sarkazëm. Sali Berishën, po është ironike, pra dhëndri ka korruptuar vjerën
sot Sali Berisha mund të ishte përfitues, pra nëse do mund të akuzonin Sali Berisha ka përfituar qoftë edhe një tull apo edhe një mistri laç në gjatë ndërtimit të këtij kompleksi, gjatë si më shfrytëzimit të pronës së qytetarëve, të vetë pronarëve, mund bënte sens. Po të thuash sot dhe të bëhesh qesharak në institucion, duke thënë që Vdhëndri pas ka korruptuar Vjerrin dhe Sali Berisha, që nga, domthonjë që nga joshur nga miklimi i Jamarbër Maltezit për t'i dhënë atij pronën, kjo është qesharake. Pra sot, praktikisht, se nuk mundi ta bëri këtë, ta bëj këtë spak. Pra nuk po them çfarë bëri spak, bravo, po bëj. Jo, është të kundërtën. Se nuk mundi të bëj gjithë këtë që ti the spak. Sepse unë e bëra Kastile këtë narrativ për sinon për të thënë pritshmëritë që kanë qytetarët ose një mendje një njerëz që s'ka njohet minimale në jurisprudencë për të thënë se si do duhet funksiononte ose çfarë do duhet të provonte një organ akuze. Pra ne po flasim për momentin për organin akuzës. Dhe të gjitha këto gjëra organi akuzës ka çeduar ti shosi fakte, ti njohësi fakte dhe ti adresoj si fakte në qendrimin e saj përfundimtar. Fakti që nuk i bën, këtu pastaj futemi tek ajo që quhet real politika dhe tek akuzat që pastaj janë politike, por ne gjykojmë nëse janë të drejta apo të padrejta që jepen nga tashmë nga jo nga qytetari Sali Berisha, por nga lideri i opozitës Sali Berisha. E kupton? Pra qytetarët këtu jetojnë. Qytetarët e shohin që këtu ka 11 vjet që pasardhësi Sali Berishës, Edi Rama, nuk ka lënë maskarallëk, poshtërsi dhe grabitje të pronës publike pa firmosur edhe me firmën e tij, duke nisur që nga inceneratorët, duke nisur që nga dhënia e pasurive publike. Rasti i portit të Durrësit që është një afer ulëritëse, se si vendos kryeministri që prona jo e një qytetari, po e një komuniteti, një qyteti të tërë, si qyteti i Durrësit, mbas 2400 vjetësh ekzistencës si e tillë si port detar, të kthehet në një jaht marina. Edhe sikur kjo të ishte një vendim i rëndësishëm ose një vendim i çmtuar, do duaj që këto vendime nuk merren sot për nesër me vullnetin e peshkut. Vendime për tjetërsimin apo për ndryshimin e objektivit apo targete të pronës publike do duhet të bëhen me komisione shtetërore. Për shembull, edhe kur them këtë, më sill në vëmendje. Në 2010, mos gabojmë, 2011 u hap një debat i madh për ndryshimin e objektivit të piramidës, nga piramidë funksion që ishte deri në atë kohë në një institucion bashkë, të bëhej parlament. Me drejt, ka qenë një debat i madh. E kuptoj, jo debat i madh, një debat i cili, pra çfarë donte qeveria e Sali Berishës? Donte të ndërtonte një parlament të ri dhe gjeti si më ose vendosi që në formë edhe simbolike, aty ajo që ishte projektuar si mauzoleumi për jetësisë së ish diktatorit Hoxha, të shëndrojë në tempullin e demokracisë të domosdoshëm, për çfarë? Për parlamentin e gjithë shqiptarëve. Për festimin e shqiptarëve. Dhe çfarë bëri Sali Berisha për piramidën e diktatorit? Nuk vendosi me urdhër peshku. Sot e gjithë ditën piramida ashtu është, piramidë, pavarësisht sa kanë bë lokale dhe mejhane për interesat e Erion Velia dhe asqerve politike mediatike që aty rrin rreth e qark. Por Sali Berisha ngriti një komision shtetëror dhe kthiri edhe Edi Ramën, madje shkoi edhe Edi Rama dhe u përballën aty për të ndërtuar parlamentin e Shqipërisë. Sepse logjika, kjo është logjika e shtetarit dhe logjika e oligarkut kryeministër, që prona e qytetarëve, prona publike nuk mund të tjetërsohet si mbas vullnetit personal, po vjet në shërbim të interesit të qytetarëve. Pra vetëm për piramidën, kaq do duan qytetarët ku të mbajnë mend se si ka funksionuar Sali Berisha dhe se si po funksionon prej 3 mandatesh Edi Rama. Dhe kjo do duhet të vlejë qytetarëve. Ndërkohë sa i takon ditës së sotme, mendoj që sot është vetë denoncimi më i madh që organi akuzës, i cili është, si më është vënë në epiqendër të opinionit publik, i është nveshur me atribute të rëndësishme, kur në fund fare ai një organ akuzës, se vetëm në një Shqipëri totalitare ose në një vend totalitar ka më shumë rëndësi organi akuzës sesa organi sesa gjykata, ai është mohabet tjetër, sesa gjykata. Pra këtu politika bëhet mbi akuzën që të ngrihet dhe mbi vendimin fundor që do duhet të jap gjykata, pa parëgjykuar asnjërin ndas tjetrin. Këtu ne jemi rikthyer realisht para vitit 90,
ku realisht ishte hetoesia e famshme, e cila po të vinte të damkën, fati yt si njeri ishte i përcaktuar. Madje ishte ajo prokurori, si më ishte një hetoesia e famshme që caktonte edhe fatet politike të njerëzve të lartë politik, të cilët, si më thon, goditeshin sa herë, si më thon, liderit i shkonte diçka mbrapa. Prishin me Rusin. Duket sikur diçka që po e shohim. Prishin me Bashkimin Sovjetik. E hanin ministrat e linjës, i mbrojtjes, i ekonomisë dhe grupi puçisti i naftës. Prishej me Kinën, e hante prap ministri i brëndshëm, ministri deri dhe kryeministri Podoni, sepse me qëllim që turmës, popullit, t'i jepej mish ose t'i në vend të bukës, t'i jepej edhe cirk, siç përdoret në shpe, siç përdoret indikuar romakët e famshëm, ashtu po veprohet edhe sot. Pra, organi akuzës në vend që të jetë një organ i cili realisht qëmton dhe godet dhe parandalon, është duke dalë dhe zoti Maltezi, po. Ja do ta ndjekim. Fakt diku tek 20 minuta ka qëndruar edhe ai. Mesatarisht po, paga shumë, pra është vetëm shumë lloj. Ja e shohim se ai tha që ka dhe disa foto, do të bëjë tjera denoncime, ndjekim. Torti Edi Ramës të tmerruar. Nuk flisin dot, nuk shikonin në sy. Kanë dhënë një akt akuz e cila përmban gënjeshtra të trasha, këy në faqet 5 thotë ndrim destinacionit e Borisa Liberisha, kur e bukur është po në dokumentet e veta, e kanë që e ka kryer Edi Rama bile pa kërkesë të palës pronare. Në kur gënjejnë kaj shumë këto prokuror, janë afërmën shërbyes të qeverisë, nuk janë për gjë tjetër. Për fat keq, kanë gënjyer dhe janë për të keqardhur, kur pushteti i përçmon dhe i bën të gënjejnë aq trash, sa që të mos vendosin as planin e urbaplanit të 2008-s, që ka miratuar Edi Rama me vendimin e Këshillit Bashkiak numër 238 me datë 27/12/2008. E fshehin. Pra njerëz që gënjejnë, njerëz që fshehin dokumente, ato duhen thjesht mëshiruar për ku e kanë ulur veten. Atëherë, sa herë të shikoni këtë çështje, ju lutem këto dyja shikojni. Në një ran kemi Edi Ramën që nxjerr 4 VKM për të vjedhur tokën e pronarëve privat dhe ndërtesë dy katëshe për një shtëpi, për një shkollë publike. Dhe nga ana tjetër keni ca familje pronare që i ndërtojnë falas shtetit, kopsh dhe çerdhe, më të bukurin Tiranë. Përveç se i sistemojnë 41 familje informale në atë shkatërrim që ishte. Kjo është dallimi. Versioni Edi Ramës është ta vjedh tokën me gjithë ndërtesë dy katëshe për 1 euro. Versioni palës pronare ta blej sipas ligjeve të shtetit, të respektoj ligjet e shtetit dhe mos nxjerr asnjë nga ato hallexhi informal që ishin aty në rrugë, po ti sistemoj. Të njëjtat që kanë nisur, nuk presim asnjë gjë. Afërmend që jemi. Jemi në situatë afërmend. Do t'i shohim. Kur të shoh materialin do të them. Un pash to gënjeshtrat edhe to gënjeshtrat ngrita. Por aty si isha as 5 minuta siç e vut re, kështu që nuk është se kam parë ndonjë gjë më tepër. Më duhet ta shoh, nuk e kam parë. Ja kalofshi mirë, shëndet. Kjo është dosja? Mirë pashin. Po kjo është akt akuza. A mund të bëni disa faqe publike që se mundemi? T'ja bëj nga shtëpia, se kështu se di kë. Atë ja kalofshi mirë, shëndet. Ishte kjo deklarata e zotit Maltezi Bledi, lidhur me këtë proces. Në të njëjtën linjë, fakt, kanë qënë gjitha reagimet e sotme, si nga ai, si nga zoti Berisha, po dhe në një form të deklaratës zyrtare që me siguri është përpiluar edhe me ndimën e trupës avokatëve. Jemi në këtë pikë tani. Se s'mu ketë një linjë tjetëm. Pra, ne paka shumë atë... Duke sigur se lojnë, madje, nga faza në fazë. Akuza që bërë, sa po bërë, zoti Maltezi, i cili thotë që prokurorët fshehin vendimin e vitit 2008, që është firma zotit Rama, i cili e firmos për ndryshimin e destinacionit të kësaj prone, por bëjmë përgjegjës se Romiri e kapi si detaj, por bëjmë përgjegjës nga ana tjetër zotin Berisha në atë kohë kryetari KRTRS-s që mori vendimin lidhur me këtë firmë që kishte dhënë kryetari Bashkisë Tiranës, pra vendimi kolegjal. Një firmë e cila ose një linjë që diktohet edhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese, pra kryeministri kohës nuk ka të drejtë ta kundërshtojë firmën e kryebashkiakut sepse është kjo ndërtimi i shtetit ose ndërtimi i shtetit për atë që quhet check and balance, pra që mos përdoret firmat e njëri tjetrit për bllokime të vendimeve të verdikteve.
Prandaj po them që sot realisht është, domthonë nëse kjo që thot David Maltezi, që për mua është akoma më e rëndë, që fshihet firma e Zojt Rama, që është një nga firmat më të rëndësishme që e ka hapur po doni edhe rrugë më tej zbatimit të vendimit për rikthimin e pronës të pronar, që është tjetërsimi i destinacionit, destinacionit, kjo është akoma më e rëndë. Mund të pyesin njerëzit, pra Edi Rama pas ka firmosur në për llogari të Abi Maltezit apo jo? Atë po mendoj. Po. Jo, është do të bëj, është pyetje shumë e rëndësishme kjo, se ndonjëherë ngatrojnë gjërat, se pikërisht me këtë lloj mekanizmi tentohet bëhet dhe pjesë politike që këta janë gjithë me një çanak. Pra pse firmosi Edi Rama në 2008-ën një vendim për ndryshimin e destinacionit të ish kompleksit Partizani? Sepse zoti Rama në 2008-ën ishte një vit para 2009-s. Dhe në 2009-ën zoti Rama ishte i bindur që ai do të fitonte zgjedhjet. Dhe si till, me ardhin e tij si kryeministër, duke i hapur rrugën kësaj tjetërsimit të kësaj prone ose ndryshimit destinacionit të pronës, në 2009-ën si kryeministër, pastaj mund vazhdonte me hapin tjetër, me dhënien e kësaj prone te ata që e pretendonin. Ka qenë një farë parolaçi, mos gabojmë atëherë, i cili dilte dhe bënte edhe avokatinë Edi Ramës në momentin që u arrestua zotëria. Na u rishfaq në muajt e fundit. U rishfaq pikërisht sepse në fakt ai ka qenë njeriu që ka lobuar fort, që përmes raporteve që kishte me zotin Rama, qoftë kryetar bashkie, po edhe më mbrapa, ta kaparonte këtë pronë e cila nuk ishte e tij, po që ishte e familjes Begeja. Ajo që e prishi planin e zotit Rama, dhe po që nuk e kthente dot se tashmë e kishte bërë, ishte zgjedhjet në 2009-ën e rikonfirmuan qeverisjen e zotit Berisha. Dhe zoti Berisha dhe qeverisja ka vazhduar më pas vetë pronarët, kanë ndjekur dhe kanë kërkuar përmes, si më thënë, madje ata kanë thënë një proces shumë të gjatë. Po ka nisur, pra e kujtojmë, ky proces ka nisur që 94. Nuk po them që ka nisur që në kohën kur prona u shtetëzua nga qeveria italiane. Gjatë kësaj kohe çka ka ndodhur? Ka ndodhur edhe një zhvillim i rëndësishëm. Në padiu ngrit pretendimi, ose një nga arsyet pse është marrë në konsiderat pretendimi padije bër nga zoti Balla, mos gabojmë, në SPA, ka qenë fakti se në fakt ka pasur një vendim për shpronësimin dhe se pronarët e familjes Begeja ishin paguar për këtë tokë. Tashmë kjo çështje nuk ngrihet më. Kjo konsiderohet po një kallëzim i rre në përmendjen e zotit Berisha. Kjo ka qenë ndoshta edhe veshje që është bërë kësaj dosje, që kjo dosje të merrej nga SPAKU. Dhe elementi më i rëndësishëm mendoj unë që ndoshta mund të jepte një farë të drejtë SPAKU-t për veprimet të paligjshme të pronarëve dhe podonjave të qeverisë Berisha, ishte pikërisht ky element i cili nuk ekziston më, sepse me verifikimet që janë bërë, qoftë edhe me arkivat e shtetit italian të kohës, është verifikuar që prona të cilën, si më thënë, kishte akaparuar se ka blerë qeveri italiane, edhe pse fashiste, është ajo që njihet sot si parku, si fusha, ish fusha e aviacionit. Ish fusha aviacionit nuk ka lidhje, për ata që njohin sa do pak Tiranën, nuk ka lidhje me ish kompleksin Partizani. Janë dy zona totalisht të ndryshme. Dhe që këtu, ky element që bëri që kjo çështje të merret në konsiderat, ka rënë. Dhe që këtu SPAKU do të kishte thënë prit një sekond. Sepse nëse ky element ku toka është paguar një herë, çështja bie, pra nuk ka çështje, atëherë unë do duhet ta mbyll. Çfarë ndodh? Jo vetëm që nuk e mbyll, por shkallëzohet. Por vazhdon, e bën tre vjet hetime, u morën vesh ishte, po kishin nisur hetimet, dhe për 3 vjet dy njerëz të cilët ai kishte ndarë mendin dikur edhe ti surgjinoste në shtëpi, nuk i pyeti qoftë edhe një herë. Përveç se u komunikoi akuzën dhe i detyroi ta të futesh në fund fare në shtëpi, gjatë gjithë kësaj kohe nuk i është vënë asnjëherë në dispozicion akt akuza për avokatë që të mbronin çështjen. Pra edhe në kohën e komunizmit, kështu ndodhte, të komunizmit, në emër të popullit, je i arrestuar ku dëgjon për konspiracion, dhe pastaj atje futeshe, atje sigurisht, asë kohës kishte asë avokat, sa herë ka avokat, për nuk i gjon njëri. Se kemi diku tek një minutë kohë, në fakt, dhe është pak për të analizuar këtë gjë, po ndoshta do të kthehesh më vonë me task force-ën. Po unë kam një kuriozitet, se këto janë procedurat dhe po përdorët një din term që përdori të moralizoti. Ndërko, merimi pak me qëllimin. Qëllimi është goditja e opozitës, po cili duhet jetë reagimi opozitës? Kemi parasysh atë që përmendi sot Gjek Marka që do të shkojë përpara Parlamentit Europian për shqiet si opcion për të protestuar, pra doja të ndaleshin pak tek efekti politikë.
Shiko, se ne kërkohen se më reagimet a thua se do shpiket një skemë e re reagimi e cila nuk është parë deri më sot. Dakord, edhe kjo. E kupton? Skemat e reagimit duket se ndahet në faza, ndërkohë ai është në proces. Skema e reagimit është aty. Partia Demokratike mendoj që duhet të vazhdojë të bëjë atë që po bën. Me qëndresa të përgjithshme. Ka impakt kjo sot me se do doja ta konsumoj edhe këtë. Ka një impakt kjo sot me se do që tjetë e Partia Demokratike apo jo? Jo, pa në shiko, çdo. Çeshte forcon reagimin. Jo, çdo lloj kjo sot me më. Kjo është se një simon nxjerrje sfaçato e pa fytyrë fare e organit të akuzës, jo se opozitarët edhe njerëzit që kanë dy parë mend nuk e kishin parë këtë. Kjo sot me për mua. Po konfirmua thua ti. Kjo për mua sot SPAK-u ka rrezuar veten. Dhe kjo do të patur parasysh. SPAK-u ka rrëzuar veten, akuzon një njerëz që s'ka asnjë firmë në asnjë prej vendimeve, në këtë rast kryeministrin, ish kryeminist në vend Sali Berisha, se ka bërë korrupsion pasiv, pra është ai banaliteti tjetër. Efekti politik tani, ose pasoja politike, reagimi politik, nuk e di si ta quaj. Partia Demokratike, lideri i opozitës nuk u arrestua sot. Ka 9 muaj e ca që është aty. Kjo nuk është në një risi. Kjo, por në këto 9 muaj, Zoti Berisha duke qenë në arrest shtëpie, se Partia Demokratike vetëm se është forcuar dhe vetëm se është bashkuar. Para, në dhjetor, kur Zoti Berisha u arrestua, Partia Demokratike akoma nuk ishte, si më nuk ishte asvullën si që ka sot. Pra vetëm e qëndresën e pa epur, qoftë dhe Zoti Berisha, qoftë dhe demokratëve, qoftë dhe popullit opozitarë, se me rezultatet janë aty. Rezultatet nuk mund t'jenë të sot për nesër. Por rezultatet prodhohen vetëm nga qendresat e ka e që ti beson se është e drejtë. Dhe demokratët dhe populli opozitar duhet vazhdojë të besojnë në këtë drejtim, sepse vetëm në këtë mënyrë e drejta do të triumfoj, duke qëndruar dhe duke persistuar në atë që është bindja se lideri opozitës është po majt dhe po synohet të pengohet të bëj punën e tij si lider opozitës 9 muaj para zgjedhjeve, do të kemi parasysh edhe aleatët tan që një situatë e ngjashme sot ekziston në Venezuelë. Ata për Venezuelën janë shumë të shqetësuar, edhe atje është një qeverisje e majtë, është edhe atje është një lider i majtë, diktator i majtë si Maduro, edhe ai të njëjtën gjë përmes mekanizmave shtetërore pasi i humbi zgjedhjet, e arrestoi liderin e opozitës. Pra nuk ka ndonjë ndryshim sot mes Venezuelës dhe Shqipërisë, dhe nuk mund të ketë dy standarde mes Venezuelës dhe Shqipërisë. Ose ose nuk funksionon demokracia as në Venezuelë, as në Shqipëri, dhe jo në Venezuelë nuk funksionon dhe në Shqipëri funksionon, sepse kjo pastaj vazhdon dhe thellon akoma shumë atë që unë kam ngritur shqetësim, që edhe vetë para disa kohësh, si më thënë, zëri Amerikës e ngriti si shqetësim, që kredibiliteti tek, si më thënë, tek pushteti i dashur për gjithë neve, edhe impakti dhe ndikimi që ka faktori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në rajon, po bie për shkak të vendimeve të qëndrime që mbajnë kryesisht ambasadorët, sepse është të shqetësuese kur ti shikon që ambasadorët në vend flasin ndryshe dhe mbas 2 javësh na del një raport Departamenti Amerikan të Shtetit, që është pundhënësi i ambasadorit që është në Shqipëri, që na thotë dhe na pasuron realitetin ashtu siç është, por një realitet shumë të kundërt me atë që proklamohet dhe ndoshta një herë dhe mbështetet nga ambasadat apo edhe nga përfaqësuesit diplomatik. Por prapë se prapë, unë nuk them që sfidën qytetarë shqiptarë dhe opozita nuk e kanë me ndërkombëtarët, por e kanë me funksionimin e shtetit të tyre, ku ata jetojnë nga mëngjesi deri në darkë dhe me vështirësitë që ju krijon nga mëngjesi deri në darkë. E qartë, faleminderit, ishte kënaqësi të kisha në studio.